marrin fund telashet me drejtsinë për Julian Assange-in, themeluesi i WikiLeaks-it u lirua nga një burg në Britaninë e Madhe ku qëndronte prej më shumë se 5 vitesh teksa zhvillonte betejë të shumëfishta ligjore me disa vende. 52 vjeçari udhëton këtë tmarr drejt isheve të Marianës Veriore, një arkipelag në Oqeanin Paqësor që është pjesë territoriale e Shteteve të Bashkuara. Drejtësia amerikane ka dënuar me rreth 5 vite burg për shkelje të ligjeve të spionazhit pas publikimit të dokumenteve të klasifikuara në vitin 2010 në faqen e tij WikiLeaks, ku zbuloheshin ndër të tjera skandale të shumta të ushtrisë amerikane në luftrat e Irakut dhe Afganistanit. Megjithatë, në këtë ishull Assange do të shkojë sa për të kryer procedurat dhe më pas do të vazhdojë jetën në Australi. Drejtësia amerikane i ka njohur atij periudhën e qëndrimit në burgun britanik. Në 2012 Assange përfitoi azil dhe u ngujua në ambasadën ekuadoriane në Londër, pasi autoritetet suedeze ngritën ndaj tij akuza për ngacmime seksuale që më pas u hodhën poshtë. I ngujuar qëndroi deri në 2017, kur Ekuadori i hoqi të drejtën e azilit.